Tre personat e arestuar si të dyshuarit kryesor të vjetit së Bankës Nacionale Greke, një avë më parë në Tiran, du të qëndroj në qërit e burgu dheri në përfundim të jetimeve. Fation Karanja, Luan Keqi dhe Itmir Shehi akuzohen se në armve, në kërcenimin armëve, kam vjetu në mistë të ditës parat në një prej filialeve të MBG Bank. Nësovët se ata nuk e kanë pranuar akuzon për para gjukatës, arestimi i tyre si pas policis u kry edhe në bas të përgjimeve telefonike, me vete këtyre personave ju gjithën kapuqët dhe arma, ndërsa parate grabitura dhe automjeti me të cilën të shmitarët thanë sa ata ishë nërguar, se në gjetur e Një pjesë e mire bankave në Shqipëri nuk janë të sigurta. Të hysh në sportelet bankare ku gjëndë në shumë atë konsiderueshë me është gjëja me e thjeshtë dhe kjo mund të shëndrojt në një rezik potencial për bankat e nivellit të dytë. Alarmi vjen nga dretoria e policisë të tiranës. Një pjesë e mire filialeve bankare që qërkullojnë që me miliona para nuk janë të sigurta në rast grabitje në to të hysh fare thjesht pa u kontroluar. Dretues të policis, deklarujnë zyrtarish se do të dretohen me një kërkes Ministrisë e Ekonomisë, si dhe Bankës Shqiptare, të kërkojnë nga bankat e nivelit të dytë, pa isin e tyre me element sigurie. Brënda një muaj në Tiran, janë realizuar brënda ditës 2 vjetë e bankash, dhe pse shumat e gravitura nuk kanë qënda ishtë të konsiderueshme.